Kryezëdhësh Partiet i Angazhuar. Agenda e ngjeshur nuk i mundëson këngëtarit kohë të mjaftueshme të merret me postime në Instagram. Gjithsesi, Shkodrani është aktiv përmes stories duke ndarë çaste nga përditshmëria. Postimi i tij i fundit tek Saluan Mirqen ka bërë më një herë gjirin e rjetit. Kujtojmë se shpeshherati duhet të udhëtoj për koncerte jashtë Shqipërisë, si dhe drejt shtëpisë së tij të dytë, Prishtinës, si që prej Shkodrani, ku tashmë është pjesë së BS Music Studio dhe ka punuar disa projekte muzikore njëkohësisht që pritet të publikohen së shpejti. Ndërto, erdhi bashkëpunimin e shumë kërkuar nga fansat me Kendo Gjizi. Videoklipin e të cilës e ka regjistruar vetëm pak ditë më parë.